Përse duhet të zgjedhësh punën online pikërisht këtë muaj dhe ti? Sepse kemi një super promo e vlefshme vetëm për muajin qershor. Po të jap tre arsye sepse. E para është sepse muajin qershor ti mund të bëhesh supervizore me vetëm 300 pikë dhe jo më me 500 pikë siç ka qenë më përpara, nëse jeton në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. E dyta është sepse me marrjen e kualifikimit supervizor, që është më i rëndësishmi, ti arrin të dyfishosh fitimet e tua nga 25% si distributore në 50% fitim. Dhe e treta është më kryesorja, sepse është puna më komode dhe më e kërkuar nga nënat, gratë dhe vajzat, sepse punën mund ta zhvillosh kudo që ti ndodhesh, kur je në shtëpi me fëmijët, kur je te parku, kur je me pushime, sepse të duhet vetëm telefoni edhe të kesh një internet. Punën e zhvillon nga çdo vend që ti ndodhesh dhe regjistrimet i kemi falas. Gjithashtu dhe trajnimet, sepse nuk të duhet eksperiencë apo gjuhë të huaj ose shkollë. Mjafton që ti të më shkruash dhe të bëhesh pjesë e grupit tim për të mësuar çdo gjë me detaje dhe të përfitosh edhe ti nga kjo super promo që është vetëm për këtë muaj me 300 pikë supervizori.